Shoqata e bareve dhe restoranteve i ka drejtuar qeverisë një letër me tre kërkesa kryesore. Shoqata i kërkon qeverisë të ulë të vëshëm për këtë sektor, të rishikoj orarin e lejmit të muzikës dhe të lëvizjes së lirë të qytetarve. Sipas tyre, biznesi i bareve dhe restoranteve ka qenë ndër më të penalizuarit, ndaj rikthimi i punës me kohë të plotë do të shërbente për të rikuperuar humbjet e shkaktuara. Kërkojmë rishikimin e orarit të lejimit të muzikës dhe rishikimin e orarit të mbylljes së aktivitetit ton, pasi kjo mbyllje ekziston për bllokun dhe qendrën e qytetit, ndërsa për sheshet e koncertet nuk ka as orare dhe as pengesa. Kërkojmë uljen e të fshës në të njëjtin nivel si sektori turizmit dhe agroturizmit. E shikojmë si një instrument të domosdoshëm dhe kyç për të nxitur e zhvilluar vijimin e aktivitetit në të njëjtin kapacitet si më parë dhe për zhvillimin ekonomik të vendit. Bare dhe restorantet ishin të fundit që u hapën së bashku me transportin, pas lirimit të pjesëshëm të masave izoluese për parandalimin e koronavirusit. Efektet ekonomike të kësaj situate janë të pakoncepueshme përsa i përket ringritjes së aktivitetit, për shkak se rënja e xhiros që nisi përpara mbylljes me urdhër të Ministrit të Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, po vijon edhe sot. Komiteti Teknik i Ekspertëve ka vendosur që bare dhe restorantet të mbyllin aktivitetin në orën 23:00, me premtimin se kjo mas do të rishikohet në fillim të muajit korrik.